Pse ma këthen shpinën jeta ime, si nuk e ndjen këtë boqim, dhimbjet of shamat e mija kur ndërën moti. Po është besën më thuaj, si kur të kënë len veshët syt. E she zogu në dek të thyra si dirgjet me vjet. E she nga len guj lëtve janë qelur filiza. E she përrend si gurgulojnë rëkëllima gurësh gërvima zbresin nga majë shkëllëzenit. Në lëtë deti lëndrojnë anije një kujpash 2588 shpirta. Në djerës të balit janë rritur djepa, lisa janë rritur thik dërin qelë. E ti nuk je pes pare jeta ime. Sa kokëfort që jehoj, po shtuk qelë e det jeta ime. Mos në këthe shpine. Qelim kalterin e qelit mbi hapa ton. Beki blerimin e pranverës ta kemi në sy ton bre. Pastërtin e dëborës mbi shkelzen në zemrat dhe mendje tona. Si dikur t'ja hedhim valës këngës me zë derën e qelë. Që shtrënguim fort agimet e ditëve të arta, shumë në eken kalim thi pasha besën. Ta kalojmë zjarën e përvlueshëm që na dogji si qiriu në rësirë. Ta freskojmë balin me burimin e ujt jetë dhenës, jetë bardh, oj. Par zotin jeta ime, vesh pak drit duam, vesh edhe i herë të këndelet maratë në maku. Çatma kaşlarını da al ve seyim bu canı.